Pas mbylljes së protestës së thirrur, në fund të së cilës u hodhën në dyert e kryeministrisë Flakadan dhe Shashka, uniformat e policisë nisën marrjen e provave që mbetën pas. Këto pamje të xhiruara nga Radio Televizioni Shqiptar menjëherë pas përfundimit të protestës, tregojnë se ekspertët vendosën piketat sken krime dhe se dokumentuan gjithçka çfarë protestuesit hodhën para godinës së kryeministrisë për të përdorur më pas si provë për personat që janë identifikuar apo do të identifikohen se i hodhën ato. Sa kaq, bëhet e ditur se disa persona janë shoqëruar nga policia për incidentet në kryeministri, ku u hodhën Shashka e tymuese. Të shoqëruarit po pyeten në policinë e Tiranës, konkretisht në komisariatin nr. 1 dhe komisariatin nr. 2.